këtu është vendi ku në orët e mbrëmjes, dje nga zyrtarët policorë është gjetur një trup i pajet. Më vonë u kuptua që ai është i një 23 vjeçares me priardhje nga Ukraina, Olena Kozin quhet. Derisa nuk janë bërë ende të ditura rrethana se si u gjet trupi i pajet i saj këtu në autostradën Arbën Gjaferi, konkretisht në kilometrin e 24, rruga që të shpije nga Ferizaj për në Prishtinë. Sot gjatë ditës, në fakt, për këngjarje, dolen disa informacione të reja. Kryesoria është që ai rasti, pra trupi i pajet i saj, po cilësohet vetëm si një aksident me fatalitet, kështu ai po hetohet edhe nga hetuesit policor, po ashtu edhe nga prokuroria në Ferizaj. Kemi marrë po ashtu edhe disa informacione nga prokuroria që po heton këtë rast, pra ai këtu në Ferizaj. Nga krye prokurori Shukri Ashari na është thënë që edhe ai personalisht dje mbrëm vet ka dalë në vendin e ngjarjes për të parë se si në fakt një trupi një 23 vjeçareje ka përfunduar këtu skaj rrugës të autostradës Arbën Gjafere. Shukri Ashari në fakt nuk i ndau krejt informacionet me ne që i rezervuar, nuk deshi të deklarohet, me gjitha të ne i kuptuam disa rrethana të kësaj ngjarjeje. Umërvesh 23 vjeçarja ukrajinase ka hyrë në Kosovë, pra ka shkel territorin e Kosovës në qershor të vitit 2023. Prej asaj kohë pra ka jetuar këndej, ka vepruar po ashtu, por nuk dihet se me kënë është shoqëruar, cilat kanë qenë lëvizjet e saj, me kënë ka qenë komunikim. Krejt këto janë duke munduar që të zbulohen nga telefonit që është gjetë të ndjerës këtu në vendin e ngjarjes. Kjo mund të cilësohet në fakt që është edhe prova kryesore sa i përket zbarjes rrethanave për vdekje në Ukrajinasës, pasi që na është thënë që një numër telefoni që është gjetur pra në telefonin e saj është duke shfrytzuar nga zyrtarët policor që të bie në gjurmë të personave që kanë kontaktuar së fundmi me 23 vjeçarën, po ashtu përmes telefonit po tentohet të dihet se ka kalëvizur e ndjera pra në ditën kritike, po ashtu edhe para kësaj kohe nga ka lëvizur me këndë shoqëruar janë pikpyetjet e para që prokuroria po ashtu dëshiron të zbuloj që në pastaj të bie në gjurmë se si ka ardhur deri te vdekja saj. Por hetuesve policor në fakt nuk është që po ju lecohet puna sa i përket mbledhjes së provave në teren, për arsye se autostrada Arbën Gjaferi si të shihet nuk është e monitoruar nga kamerat e sigurisë, rrjedhimisht zyrtarët policor po e kanë të vështirë që të gjejnë lëvizjet e fundit të ndjerës, pra nga ka qenë duke shkuar ose me këndë, por është e sigurt që trupi i saj është gjetur skaj rrugës. Por pista e vetme që hetuesit policor janë duke e hetuar të paktën ashtu në kështu jo zyrtarisht është që e ndjera pra është goditur nga një vetur, pra në kësi soj edhe ngjarja e saj është cilësuar si aksident me fatalitet. Derisa trupi i pajet me urdhër të prokurorit si që ndodhë rëndëm në raset të tila është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për obduksion, derisa pas përfundimit edhe të obduksionit do të shihet se si do të veprohet tutje me hetimin e rastit të saj, por kryesorja është përmes telefonit të saj po mundohen edhe të gjinden kontaktet me familjarët e saj, po ashtu edhe me të afërmit të tjerë që potencialisht mund të ndimojnë në zbardhjen e rrethanave në lidhje me këngjarje.